Gjithë nga Elbasani jemi. Shapaç është paçë koke? Po. Shkëqyshëm. Problemi kryesor që ke, që keni me të përditshmën çfarë është? Si prindër, si kurë familjar. Po të gjitha duan lekët për ditë. Ekonomia. A shumë do. Nuk bon zemë të ju shpirë, zdi që të japë shkële majë për tamë. Jam 5 vetë e shpirë, kemi presin të majë në robër, që Dhe në diska për është luft për mjetes. 30 vjetë puni, 130.000 lek pension jem. Sa? 130.000 lek. Dhe të rohë është puno është të shikëshu. Dhe të mosh. Sa vje që? 68. Gjenje të përshme, është kudo? Ne me punë nuk për e dalë. Absolutisht. Imaginojnë ata që jam pa punë. Ne jam pa punë. A i vetëm taksa. Taksa ujë, drita. Na ptiqe, ba. Pa dhe tunelin e rrugën se kena po keq për shemë, lavoja. E, po, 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 A si gjës është ajo me punën që do bëjt, e po të kesh dëshirë e dashuri për vendin e për njerëzit, a si gjës të daron me punën. Miru pafshim, falim dhe, miru takofshim.